veti fesnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falënderojmë Allahun Azza wa Jall për mirësitë dhe begatitë e mëdha në veçanti, për mirësinë dhe begatinë e Islamit dhe imanit. Falënderojmë Allahun Azza wa Jall që na ka bërë pjesëtar të kësaj feje, pjesë e ummetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberit më të dalluar, më të veçuar, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. E kemi zakon dhe tradit që para xhumoje të flasim për jetën e ndritshme të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, për personalitetin e tij, për ndodhit historike që janë shembull dhe rënaq për gjithë njerëzimin deri në ditën e gjykimit. Me qëllim po them për gjithë njerëzimin që ta kuptoni se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rënaq dhe shembull edhe për besimtarët edhe për jo besimtarët, edhe për insanët edhe për xhinët. Bile duke qenë gjallë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, edhe krijesat e ngurta siç janë dronjt dhe gorzit i kanë dhënë selam Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E ti atë shkon dë një mendja që bile ditën e gjumon kur është shumë se vap me thonën sallallahu alaihi wasallam, me që salavate për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, që është sunnet i veçantë ditën e gjumon që sa me që salavate mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Thotë Allahu Azza wa Jall: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Allahu Azza wa Jall na e bën me dije dhe thotë: ju shembullin më të mirë e keni tek i dërguari i Allahut. Nuk thot tek Muhamedi me qëllim, thon komentator, thon tek i dërguari i Allahut. Sepse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam mbetet shembull dhe rënaq për ta pasur dhe për të shku pas rrugës së tij, shkaku se ajo është pejgamberi i Allahut. Shkaku se Allahu atë ka veçuar dhe gradu me shpallje, me vahi, mbi 7 katë qiell. Dhe besimtarët kur ta kuptojnë në formë mirëfillt këtë ajet kuranor, që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është shembulli, është yrneki më i mirë, uswatun hasana. Uswa do të thotë shembull për ta pasu, për mu vesh si që veshët aj, për me adhuru Allahun si që adhuron aj, për me hetë si që hetë aj, me folë si që folë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, me pas qëndrime si që ka pas Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është pojenta dhe arsyeja sepse Allahu jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam hap pas hapi e ka rujt deri në kiamet. Nuk ka rastishme pse na i dim mas 1400 viteve këto informata të hollësishme për Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Ajo ka shku në një ndërmend me mendu se ky njerëzim, kjo tokë ka pas me miliona e triliona njerëz, me vite e me vite, por nuk dihin as që përmenden e të mos flasim për imsinë dhe detajet e tymve. Kurse, kur jemi te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kemi formën se si ka hongër buk, me gjitha i mësinat, si ka lëvizat o gishtat e ti të ndershme, si ka pastru, si ka hec, si ka fol, si ka busqesh, si është nervozu. A keni mendu në një rrëthësoj se pse Allahu e ka mbrojt jetën e këti personi deri në kiamet. Mas 1400 viteve, na e njofëmi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam sikur me pas para neve. A e keni pa? Kjo është urtësi se Allahu këtë njeri e kalon shembull dhe rënaq më të madh, e më të ndritshëm, më të saktë, e më të vërtetë deri në kiamet. Kur besimtarët ta kuptojnë pjesë përbërëse të besimit dhe imanit, se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është shembulltyra e tyre në gjitha segmentet e jetës, qoftë segmentet të kësaj dunjoja apo të ahiretit që kanë të bëjnë me jetën shoqërore apo me jetën e ibadetit, atër gjitha punët do t'i kishmi pas në më ndryshe dhe më mirë. Shkaku dhe sebepi sepse na kemi zgjedh këtë termin për me folë për Muhamedin sallallahu alaihi wasallam është
që na me mësu jetën e këtij burrit të madh, jo me ditë si prall, si gaçk, si histori, por me pas jetën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, na jetën e këtij burri me bo jetë tonë. Kjo është arsyetimi, se na nuk mojmë ders me kalu kohën, mi mush 15 minuta. Edhe kini vërejt, sidomos xhamati i Sabegit, që her pas heri, sidomos njerë në 2-3 mujt, unë e lo me qëllim nuk moj ders para xhumoje. Ai nuk ndodh rastësisht, ndodh me qëllim, me plan. Dhe këtë po e përmende, pasi që njëherë i shkoj mendja njonit me thonë, oho, qëta, a nuk man ders pëse nuk je përgadit, apo ka diçka tjetër, thash ka diçka tjetër. Njoni veç me ka bo këtë pyetje. Çka është e diçka tjetër? Është diçka tjetër se periudha prej maslindjes së dillit deri në vaktin e xumos është periudhë ku besimtar do të me bëj dhikr, me përmend Allahun, me lexu Kur'an, me çu salavat mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, se kështu ai ka bë. Bile vakti më i mirë për salavate, për dua, për Kur'an, për namaz, është vakti pimas ditën e xumos, pimasi që të lindë djeli deri në vakt xumos. Si thire e zoni më ndërprejnë gjitha punët. Që ky vakt që unë e moj ders, ma shumë ka fadilet, ju me thonë astaghfirullah, elhamdulillah, Allahu akbar, sallallahu alaihi wasallam, Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ka shumë, ma shumë fadilet se sa unë që moj ders. Nuk krahasohet ky ders me dhikrin që duhet me bëj dikush. Por çfarë është poenta? Poenta është se na nuk kemi mësuar mi shfrytzu kohë dhe nuk i ndëgjojmë fort mirëfillt sunetet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe nuk i pasojmë siç duhet. Dhe arsyeja sepse e lëm në pasire dersin para xhumos se edhe mund merr mallën ndonjëherë si insan, si musliman, me bëj dhikr, s'du me moj ders. S'paku njerë në 3 muaj ta praktikoj një sunnet. Edhe vetë me qenë Kur'anin me lexu, vetë me bëj dhikr, kjo ka qenë sunneti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam para xhumos, jo me moj ders. Për çatë edhe shumë ulema keni me gjithë na për qitape ku thonë se me moj ders para xhumos është bidat. Keni me thonë bidat? Pse kanë thonë sunnet është me u fal, me bëj dua, me lexu Kur'an, me çu salavatën mbi pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, me bëj dhikr, duat për gjithçka. Kurse na e dim fort mirë se koha para xhumos është kohë ku pranon duat, lutjet. I ban kabul Allahu azza wa jall. Allahu azza wa jall na ka bën me dije dhe thot se na shembullin më të mirë e kemi në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kjo është yrneki jonë më i mirë. Çka do me thonë yrnek? Yrnek do të thotë ky burr është i garantuar me xhennet. Allahu azza wa jalla garantoi xhennetin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ja falë gjitha gjunat. Do të thotë, o ju njerëz, nëse dojni ju me fitu xhennetin, nëse doni që Allahu më afal juve gjunat, çka keni yrnekin, bani si ka boke. Kjo do me thonë yrnek. Kjo do me thonë yrnek, shembull, që ti me hec ka udha në të cilën ka hec Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, gjitha format. Na duhet njëre për gjithmonë mi haru disa llafe, disa shprehje që janë domethënë vallahi shumë të rrezikshme. Llafin që une e moj fejnë e babës tem. Na krenomi me këtë laf që baballar të kina pas musliman, elhamdulillah. Por kjo laf rojnët, a i dini ku i ka? Të mushrik të Mekës. A gjë larg i ka rojnët, shumë larg piktujt. Se atëmi kur ka ardhur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i thonë, "Ubudullaha ma lakum min ilahin ghayru." Kur i ka thonë adhuroni Allahun, çfarë keni nevojë për zotra të tjerë? Ato thanë, na nuk e ndrojmë fejnë e baballarëve tonë. Kështu i dhanë gjevap Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Kështu është gjevapin. Ki çka ju thot, ata çka i thon. Ky thot hajde adhuroni Allahun, këto thot na i kina fejnë e babës. Ti thu sunnet është
se va pash kjo punë me bo, ki thot une se kom pa babën tem qëtu me bo. Baba jëtë, rahmeti pas shpirti e Allah e shpërbleft për çdo punë të mirë që ta ka mësu, ama i s'ka qeni gjithë dishëm. Ndoshta se ka ditë këtë, ndoshta s'ka mujt me praktiku, ndoshta edhe s'ka guxu me bo diçka. E ndoshta, e ti si i vlad i khairit, e kini laf që ta ka thonë baba jatë, bënë musliman hakikat. A petë kthejsh të fjalë të mira që na i kanë trashëgu, të partë e tonë, gjyshtë e tonë. Dhe na, nga jeta e pejgamberit asem duhet me fillu me mësu dhe me praktiku, me shtin jetë. Shpesher ndodhë, kur na do të ndëgjëm një ders në xhami, një jetë të pejgamberit asem një ndodhi me sahabëve, e njëta ndodhë çadërvan të xhamis, i thu xhamatit, o musliman, po qeve pak për para kallëzova si ka bo Muhamedi s.a.s. kur ka ndodhë kjo me shokët e vetë. Lelevaj pejgamber ako. La ilaha illallah. Së mbomi në pejgambera kretë. La ilaha illallah. Alo Allah ma të keqë. Na as pejgamber nuk kemi, as së mbomi pejgambera, por e kemi obligim me pasu rrugën e pejgamberit s.a.s. deri në maksimum. Atë sa mujë më gjëmat. Ama edhe jetën e pejgamberit s.a.s. na nuk dem me shëndru në gachk, në prallë, një histori. Na nuk kemi qef shpirtin tonë, zemrën tonë me ngarku me shumë informata pa frute. Na nuk kemi qef që na me ditë shumë për pejgamberin s.a.s. a ka në tjetër mos ketë asgjë rezultat nga ajo që e dim. Unë e kom përmend shumë herë Abu Bekri radhiyallahu anhu, 10 vite apo 12 vite ka qëndru me mësu vetëm suret al-Baqara. Vetëm një sure që i ka 50 e sa faqet Kur'anit. Abu Bekri as ka mujt ma shumë me mësu, jo, ka mujt. Por çdo ajet që e ka ndëgju, e ka kuptu s'pariher, e ka zbatu për s'dyti, ja ka mësu tjetër kujt, masëni ka dalë të i dyti ajet. Kështu të i treti, kështu të i katërt, kështu të i pesti. E na jetën e pejgamberit s.a.s. fatkeqësisht do të thotë, e kemi bo vetëm si një tregim, si një ndodhi. Na këtu kur shpjegojmë për jetën e këtij burrit të madh, duhet mu mundu gjithë me ndryshu. Edhe prej çdo ndodhie me marrë ndonjë shembull, ti kur dalsh prej xhamisë, sot që i kim dëgju një ders të pejgamberit s.a.s. që ka të bëjë me jetën e atij burrit të madh, duhesh me dalë ndryshe prej asaj që ke hinë xhami. Apo e ke marrë ke shtin një sen në xhep që thonë, një informatë që thonë plek se ke shtin në xhep. Ama jo vetëm në xhep me mejtë këto. Pa shtin edhe në xhep që tu në zemër në të prejke pak. Në të prejke pak. Me ndorë edhe kësaj, thuj une, a ku më bodë njërë si ka bo Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem. E une, kër e ndëgjëj një sent që i ka thonë Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem, a e bëj edhe une si ka thonë, si ka bo, a e thamë si ka thonë, a e zbatoj si e ka zbatu, apo ja. Banë dë një dialog me vetën, pytet i vetën tënde, se unë a jam të shku mas rrugës dhe hapave të Muhamedi s.a.s. A dënë në mi pi uj prej haudit, prej kjo therit, nga dore në ndershme Muhamedi s.a.s. Sa në deri madhë është shumë shembull banal që skrasohet me atë që ka me ndodhë në kiamet. Hoxha mu që me të adho një bardak ujë në xhami, një ma plakit. Apo? Mu që hoxha e shen një ma plak në xhami, shkon e mush një bardak ujë, thot bëjro ma gajgji. Gzimi madhë për atë. Pse më ka nderu i pari i xhamis hoxha. Vetëm një meraba, një selam shkon një jep për dore, kur janë ma pak, gëzohet. Po Muhamedi s.a.s. me don ujë në ditën e gjykimit, kur njerëzit kanë me qenë të etshëm, mëse të nevojshëm për ujë, ku mbi kokat e njerëzve do të jetë dielli një pllomb, e ty të vjen Muhamedi s.a.s. thotë, bëjron ummet jem freskohë, nga ujë i haudit. Allahu akbar. Filloni me jetu, me shiju jetën e pejgamberit s.a.s. Na kena me vazhdu me atë jetë, edhe në derse të ardhshme, por këtë e pata si një këshill për vetes, para pastaj edhe për juve. Walhamdulillahi rabbil alamin.